Dashi, Sot do jeni më të bindur për gjithçka që doni të bëni me jetën tuaj dhe nuk do nguteni të hidhni edhe hapa. Për ju të dashuruarit dita e sotme do të jetë ditë plot ngjyra. Do jeni me humor të mirë të dyja palët dhe do i shprehni ndjenjat me mënyra nga më të ndryshmet. Nëse jeni beqar do keni një ditë disi të mërzitshme dhe asgjë e bukur nuk ka për t'ju ndodhur, megjithatë nuk duhet të bini në pesimizëm. Në punë do jeni realist pa fund dhe nuk do bëni aspak gabime. Vlerësimet e shefave do të jenë të njëpasnjëshme. Financat nuk do të jenë të këqija, por duke shpenzuar pa fund e pa bërë llogari, situata mund të pësojë edhe tronditje pas dite. Demi, yjet do t'jua bëjnë ditën më interesante dhe më romantike sot. Ju të dashuruarit do kaloni momente shumë të bukura e të veçanta. Me partnerin jo vetëm që nuk do keni debate dhe mosmarrëveshje, por do kaloni edhe më shumë çaste pasionante. Jeta sentimentale do të jetë më në qendër të vëmendjes se kurdoherë. Ju beqarët do keni edhe mundësi për lidhje serioze edhe dashuriçka kalimtare. Varet se çfarë do të parapëlqeni. Në punë duhet patjetër të bëni ndryshime në projekte dhe mënyrë veprime për t'ia dalë mbanë sa më parë. Sektori i financave do të jetë goxha i favorizuar dhe gjendja do të mbetet e kënaqshme. Binjakët. Sot yjet do t'ju bëjnë të mendoheni më shumë e të reflektoni për mënyrën e të dashuruarit. Ju që keni një lidhje nuk do jeni në humor shumë të mirë dhe marrëdhënia me partnerin do të lërë për të dëshiruar. Nuk do i përkushtoheni shumë atij që keni në krah dhe ka rrezik që nëse vazhdoni kështu dikush tjetër të përfitojë nga kjo gjë. Ju beqarët sado që ta kërkoni dashurinë e madhe nuk keni për ta gjetur dot sot. Në punë do e nisni me entuziazëm projektin e ri dhe do arrini atje ku keni menduar. Do ndiheni krenar për veten tuaj. Financat nuk do të jenë të këqija, megjithatë mirë është që shpenzimet t'i kryeni me maturi. Gaforrja. Sot yjet do t'ju bëjnë të keni një vizion më të qartë për jetën e do mundoheni t'i bëni gjërat sa më mirë. Nëse jeni shumë të zënë me punë dhe nuk keni shumë kohë për t'ia kushtuar partnerit, më mirë flisni hapur me të dhe sqarojini gjithçka para se ai të mërzitet. Nëse jeni beqar dhe jeni gjithashtu të privilegjuar në dashuri dhe do të mund të filloni një lidhje si nëpër ëndrra. Sektori profesional do të jetë goxha i ngarkuar dhe i vështirë, por me pak durim dhe këmbgulje gjërat do ecin në rrugën e duhur e do ndiheni më të qetë. Në planin financiar do të jetë Mërkuri ai që do të ndikojë pozitivisht dhe do t'ju bëjë të logjikshëm e do favorizojë pasurimin. Luani, sot nuk do keni dëshirë të bëni asgjë e për më tepër në punë. Do doni të qëndroni pushim e të qetësoheni. Nëse jeni në një lidhje, do i sugjeroni partnerit të qëndroni në shtëpi larg zhurmave dhe larg njerëzve të tjerë. Për fat ai do t'jua bëjë qejfin e do kaloni momente shumë të ngrohta. Ju beqarët nuk do keni aspak dëshirë të njiheni me persona të rinj dhe nuk do t'i bezdisë aspak vetmia. Në punë, do i merrni gjërat me përtesë dhe mezi do bëni ndonjë gjë të vogël. Mundet të merrni edhe ndonjë kritikë nga shefat. Gjendja e financave për fat do të jetë e mirë. Virgjëresha, disa probleme profesionale apo familjare do t'ju mërzisin shumë gjatë kësaj dite. Nëse keni një lidhje, ka rrezik të filloni të largoheni nga njëri-tjetri. Do debatoni për gjithçka sa herë që jeni pranë dhe do preferoni të mos takoheni shpesh. Me sa duket, gjërat mes jush po marrin tatëpjetën. Ju beqarët nuk do jeni aspak të hapur e të gatshëm për të njohur persona të rinj, kështu që nuk keni si ta ndryshoni statusin. Në punë do merrni përgjigje negative për kërkesat e bëra dhe mund të humbisni plotësisht besimin se një ditë gjërat do rregullohen. Si do të jenë paratë? As kjo fushë nuk do të bëjë përjashtim nga të tjerat sot, kështu që përgatituni për vështirësi. Peshorja. Morali nuk do të jetë në pikun e tij sot dhe herë pas here do bini në trishtim. Për ju të dashuruarit nuk do mungojnë edhe debatet e forta. Do keni dyshim për çdo gjë dhe do ia merrni frymën atij që keni në krah. Sa më shpejt ta kuptoni gabimin, aq më mirë do të jetë për ju. Ju beqarët do vazhdoni të mbeteni vetëm dhe kjo gjë do t'ju trishtojë pa masë. Në punë do e keni të vështirë t'u jepni drejtim gjërave e do mbeteni shumë prapa. Mund të hasni edhe pengesa nga disa kolegë zemërgurë. Financat do fillojnë të dobësohen për shkak të shpenzimeve të palogjikuara që do të kryeni. Akrepi. Dita e sotme do të jetë një ditë shumë e mirë, sidomos nëse punoni në fushën e tregtisë. Intuita do t'ju çojë përherë në rrugën e duhur. Ju të dashuruarit do eksperimentoni sot vetëm për ta bërë partnerin të ndihet sa më mirë. Nuk do mungojnë as momentet romantike së bashku. Ajo që ju as nuk ju ka shkuar ndër mend është një surprizë që do t'ju vijë nga i dashuri i zemrës në një mjedis të hapur. Ju beqarët duhet ta largoni frikën sot nëse doni të gjeni personin ideal. Në punë do tentoni të provoni edhe projekte të reja dhe në fakt do bëni shumë mirë. Në gjithçka do të keni sukses. Me shpenzimet duhet thjesht të jeni më të matur dhe gjendja e financave do të mbetet e mirë. Shigjetari, sot do jeni dinamik e do i bëni gjërat me shumë dëshirë e pasion. Për ju të dashuruarit do të jetë një ditë e mbushur me momente shumë të këndshme. Do i shprehni ndjenjat me mënyra nga më të ndryshmet e nuk do mungojnë surprizat nga të dyja palët. Ju beqarët do jeni përtacë e nuk do dilni nëpër takime që do ftoheni, duke humbur kështu mundësi të jashtëzakonshme. Në punë do jeni diplomatë e të kujdesshëm, kështu që do merrni plot vlerësime pozitive dhe oferta interesante. Me financat tregohuni sa më vigjilent që të mundeni, sepse përndryshe do keni probleme. Bricjapi, ditë reflektimi dhe pranimi gabimesh do të jetë kjo e sotmja. Nëse jeni në një lidhje, do ndiheni herë pas here keq për shkak të gabimeve që keni bërë më parë. Marrëdhënia me partnerin nuk do të jetë e bukur si do të kishit dëshiruar. Ju beqarët më mirë të jeni të logjikshëm e të duruar, pasi sot nuk do shfaqen mundësi shumë të mira për takime. Në punë do reflektoni, do bindeni e më pas do veproni. Kjo do shmangë dështimet. Në planin financiar të gjitha përpjekjet që ju keni bërë kohët e fundit do të kurorëzohen me sukses dhe gjendja do të jetë shumë e kënaqshme. Ujori. Sot do e keni të vështirë të pranoni indiferencën e të tjerëve për propozimet që do bëni dhe do mërziteni kur t'ju kundërshtojnë. Në shumë momente edhe mund të irritoheni. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj nuk do të ecë mirë. Mungesa e komunikimit do çojë në mosmarrëveshje të njëpasnjëshme. Ju beqarët do vazhdoni të jeni në kërkim të princit të kaltër, por pa asnjë rezultat. Në punë asgjë nuk do t'ju ecë sipas planeve. Shefat nuk do t'jua pranojnë propozimet dhe do ndiheni si të mbërthyer. Kujdes me inatin dhe acarimin sepse askush nuk do t'ju durojë. Nëse keni për të kryer shpenzime, bëni llogari para se të nxirrni paratë pasi gjendja nuk do të jetë e mirë. Peshqit, kjo ditë do të jetë disi më e qetë e më pozitive për ju. Maturia dhe instinkti do t'ju ndihmojnë mjaft. Nëse jeni në një lidhje, do jeni me të njëjtën mendje me partnerin e do bëni gjithçka që ta largoni sa më parë rutinën. Venusi do t'ju mbështesë për çdo hap që do mendoni të hidhni dhe gjithçka do t'ju ecë si e keni dëshiruar. Ju beqarët do keni njohje të reja, por duhet të gjeni mënyrën e duhur për të flirtuar me dikë. Po u nxituat mund të gaboni. Në punë sado e vështirë të jenë projektet, duke reflektuar dhe duke marrë informacione do t'ia dilni mbanë. Në planin financiar, përgatituni për përmirësim të gjendjes.